Kryedemokrati Lulzim Basha dhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi prim protestuesi drejt kryesisë së kuvendit, aty ku dhe nga do të bëjnë zyrtarisht dorëzimin e mandateve të deputetëve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i bëri një thirrje të gjithë protestuesve që të kalonin në një marshim për tek kryesia e kuvendit, ku Partia Demokratike do të dorëzonte një herë mirë mandatet, ndërsa policia mbylli dyert për të mos lënë protestuesit që të hynë brenda. Policia formoi një gard për të mos lënë protestuesit të hynë dhe të dëmtojnë institucionin, ndërsa këta të fundit kanë hedhur fishek zjarre e shashka në kryesinë e kuvendit. Ela tien fund apo jo? Ndiqmëni bashkë me të gjithë antarët deri edhe për pak minuta të opozitës në këtë parlament. Asgjëri mos mungoj e në gjithë pas nesh në këtë drejtim për dorëzuar në mënyrë finale dhe të pakthyeshme mandatet e deputetëve për t'i dhënë fund fasadës së këtij regjimi kriminal. Për të marrë në dorë fatet tona si njerëz të rinisë, demokracisë dhe Europës. Të gjithë pas meje, për të finalizuar këtë akt historik, patriotik. Mirëse vini në shtëpinë e Lirisë, ka vend për të gjithë këtu me përjashtim të kriminalëve dhe oligarkëve. Kështu tha lideri i opozitës Lulzim Basha pas kthimit bashkë me protestuesit në selinë e Partisë Demokratike, pak pas dorëzimit të mandatit të deputetëve në kryesinë e kuvendit. Ai i cilësoi protestuesit si misionar të shpresës dhe të nesërmes së Shqipërisë, ku deklaroi se opozita parlamentare dorëzoi sot mandatet dhe i vuri kyçin parlamentit të krimit. Sipas tij, njeriu që i shitet si kryeministër ndërkombëtar dhe është Maduro i Ballkanit, por edhe me një ndryshim, sipas tij kjo nuk është Venezuela, kjo është Shqipëria në mes të Evropës.